70 ans. Cât e 1777, se veste pe deasă și pe Kosovo. Tot ce depune poveste în ori. Temi Columba, răba 2 mai ani de față, după 2 ani de tradiții, ne trebuie să vină în motivul. Dacă nu știu așa că nu știu de sol, nu pun să fiți străi, care ani de viță, pe care tu zici că a prânășut. Hai de la tine. Pati ju i mekanizmit parcial si një ndër institucional për harmonizimin e statistikave përfshin periudhën 9 mujore, janar 7 orë 2018. Në këtë raport janë pasqyruar dhënat statistikore për punën e institucionet të ndryshme lidhur me veprat penale karakteristike cilat janë vendosur si të tila. Në këtë listë veprave penale përfshihen, siç e dini, armët, drogat, kontrabandimi me migrant, krimi organizuar, korrupsioni, shpëlarja e parave, trafikimi me njerëz, krimet ekonomike dhe nxitja e urrejtjes. Lidhur me këto vepra karakteristike, në periudhën raportuese kanë qenë të bartura 1920 lënd me 3382 persona. Ndërsa janë pranuar 1832 land me 2648 persona. Gjatë periudhës raportuese, prokurorit kanë zgjidhur 1710 land me 2479 persona. Parashtrues të kallëzimeve penale për këtë periudhë, në shumicën e rasteve ka qenë policia e Kosovës, 1515 raste me 2124 persona. Pasuan nga agjensioni kundër korupcionit me 69 raste për 70 persona, administrata takimore e Kosovës 35 raste për 50.000 persona, rreth 69% të rasteve kanë përfunduar me akt akuz. Drogat janë rastet ose lëndë për cilat me të cilat prokurorët janë më të ngarkurit sot për këtë vepra penale karakteristike. 1053 raste, ose 53.56% rasteve në total janë të ngarku me këto lloje të lëndëve. Pasojnë veprat e krimeve ekonomike, 383, ose 19.48%, dhe të korrupsionit me 279 lëndë në total, do më thonë, në ngarkesë, për 706 persona, ose 14.19%. Që nëse shikujem e krahasojmë vetëm e këto 3 llojet veprave, 53.56% janë vetëm për droga. E po të fjollim për nga kejse me lonë. Lidhën me informatat PPN dhe këto kemi statistika në detaje, gjitha llojet e vepra penale karakteristike, shihet se një numër jo shumë i madh janë trajtu, janë mbyllë, mbetet një numër prej 400, është realizuar, është përfunduar një numër prej 491 lëndëve me PPN, ose me informatat e tila, mirë po kanë mbetur 1022, që do të që kjo është një sfidë për të marrë me ta. Po e përkujtoj se jo rallësisht këshilli edhe në strategjinë e vetë, ka vendosur që prioritet i japim drogave për faktin që nga ky raport shihet që ditëve të fundit në prokurorit e Kosovës ka një rritje apo përsëdimit madh të lëndëve sa i përket narkotikëve. Ka një rritje dhe për çudi në të gjitha regjionet. Do të thonë nuk dallohen dhe është edhe një mirë nga ky raport që përveç rritjeve ka dhe efikasitet në zgjedhjen e
këtyre lëndëve. Ajo që vlen që shumë pozitive është shkolla e aktgjykimeve përfundimtare, është një shqetësim, sepse ka rritje të këti fenomeni, është një punë e mirë, sepse aktgjykimet janë, kanë shpallë shumë fajtyrë, dhe me thonë, bitë 85% në standart shumë i lartë, dhe kam vetëm këtë problemin që Prishtina nuk ka përfshirë, dhe ndoshta me përfshirë në Prishtinës do t'ishte edhe numri i vendimeve përfundimtare më i madh, por edhe do të arritnin me siguri edhe çështjen e ngritjes së aktakuzave përfundimtare apo shpallës së fajturave, sepse dikon e kemi edhe 89.4% në disa raste të caktuara. Sa i përket ankesa, konsideroj që ndoshta edhe pak ka pas ankesa, mirë, por në këtë rast nuk bën edhe ankesa, sepse shumica e praktikës, po flas shumica e pranojnë edhe në shqyrtin të lestar, sepse ekzistojnë prova, lëndja të përgatitura mirë. Pra, me këtë synohet që puna manuale në gjykata dhe prokuroritë të zëvendësohet me sistemin elektronik, i cili do të mundëson të procesimin dhe menaxhimin elektronik të lëndëve të gjykatave dhe prokurorive. Që nga fillimi i projektit 2014 deri tash, ku jemi edhe në fazën përmbyllëse të projektit, janë realizuar këto aktivitete. Është bërë avancimi i infrastrukturës së rjetit, përfshirë furnizimin me pajisjet e IT-s për gjitha prokuroritë e Kosovës. Kjo ka mundësuar, kemi një rjet kompjuterik plotësisht funksional, stabil dhe më të sigurt.